Ftojnë politikë. Okay. Edhe Petroleum që e zbuloi, nuk është kompani e vogël. Jo, dija, unë kam qenë konsulent i Occidentalit, në pikpamje teknike. Edhe çpoj pusi me sukses, nuk pati probleme që kanë pasur këta të tjerët, ashtu, dhe u zbulua. Unë jam dakord që nuk është kompani e vogël, tashi dhe pyetja pse iku. Po. Se janë futur dhe kanë ikur disa kompani deri tek shelli i cili po merret sot. Unë jam e konsideroj veten ekspert dhe njoh mirë se kam bërë llogaritë andaj kthej dhe i di këto lloj natyra punësh, e kupton. Në qoftë se mua ndër një thënë më madhe dhe ekzekutoj më shpejt, e kupton, unë e lë këtë punë edhe ai të vjen tjetër. Ka marrë ai para se pa para s'ka ikur ai, e kupton? Ka marrë apo jo, pranë. Oksi. Oksi, mi ka shitur... Vazhdoj Petro Mana, si po pastaj është... E, nuk e di. Do më thënë, sepse akoma ne nuk dim sa është madhështia, po flasë me një term shumë të ashoj, këti vendburimi. Këtë se dim akoma ne. Sa i mathë është kyre, kjo rezervë naftë. Sa rezerva ka? Sa thonë 800 milion, sa thonë 700 milion? Nuk të ndimojnë në lidhë me këtë? Pa tjetër, çdo informacion është i vlefshëm në kaq pak sa kemi për Shpiragun. Në nderuar Jonit, kemi disa të dhëna. Dhëna e parë është e vetme konferencë për shtyp, deklaratë për shtyp, jo konferencë për shtyp, deklaratë për shtyp e një nga 10 kompanitë më të mëdha për kërkimin, për shpimin, për gjetjen e naftës, për prodhimin edhe për shitjen me pakicë. Shell, të një që flasim, është e pranishme në 99 vende të botës dhe ka 44.000 pika të shitjes së naftës me pakicë, kudo në botë. Nuk po flasë për vëllimin e punëve të saj apo të fitimit neto të 2022-shit, po flasë që kjo kompani në 24 majtë të 2019-ës, 4 vitën për parë, tha, kemi një rast shpresdhënës në Shpirak, në pusin nëmër 2, e zbuluar naftë e cilësi së mirë. Nafta shqiptare në Shpirak është ekuivalente, kështu është mënyra se si ka folur në kërtimin e saj për shtypë, kjo kompani ndër 10 më të mëdha në botë për kërkimin, për zbulimin, për shfrytëzimin dhe për shitjen e naftës, shelli për. Dhe ekuivalente do thotë e njëjtë si strukturë gjeologjike, profesori mund ta dinë më mirë, se ka gjithë jetën që merret me struktura gjeologjike të naftës, me çfarë? Me një fushë më të naftë mbajtëse të zbuluar në vitin 1991, është pak i largët viti, në Italinë e Jugut, në Bazilikat, dhe quhet Val d'Agri. Dhe Tempo Rosa. Dhe, po, Mateo, ti ke qenë me studimin e Itali dhe ndoshta edhe i di më mirë këto zona. Kështu që, kjo fush, kjo është identike, thot ekuivalente, është në njoftim. E njashme? Është, jo e njashme. Ekuivalente është e njëjtë. E njëjtë, identike, pa e qartë. Ekuivalent, në latinisht do thot e barazleshme. Po, të falem dirit, Mateo. Dhe, kjo fush e njëjtë, si 2 pika ujë, me formacionin e Shpiragut, kanë zjerë që nga viti 1996, sepse u desh pa ko, nga 91-shi që u zbuluar, 70% është operuese atje Eni, giganti që është në Dumre, dhe kanë zjerë sot që flasim, dhe në vitin 2088, parashikohet që vazhdoj prodhimin e naftës për qëllime industriale, tani që flasin, në nëzirë 80 dhe në 100.000 fuqi nafte në ditë. Që do thotë, në 24 puse, në fakt. Nëse shelli ka thënë që është e barazvlefshme, kjo nuk është domosdoshmërisht që e njëjta fush me të njëjtën sasi nafte. Po ne mund të bëjmë llogarit me rastin e jugut Italisë. Mund të themi që është një fush nafte e zbuluar e rëndësishme, sepse ka tashmë që nga 96-ta, po ti bëjmë llogarit i bie 23.000 tashti, edhe 4 vjet të shekullit kaluar, i bie 27 vjet që vetëm nxjerr para, edhe nxjerr fitim për shtetin italian. Dhe ka si prodhueshmëri 34% të gjithë prodhimit të Italisë, Italia është një vend gigant i madh. E di fare mirë Mateo, ka studuar dhe ka qëndruar. Po 8 milionë ka Italia prodhimin. Ka shumë Itali, pra, se ngatron. Pavarësisht se 8 milionë për profesorin nuk është gjë, sepse profesori përpara foli për 50 milionë euro një pus, nuk jam dakord. Puset nuk kushtojnë 50 milion euro të gjithë gjitha. Asë mesatare nuk i bënd dot. Puset në Dumre, në falë në Patos Marisë, sa po e shpret dhe i dërgohë për nësërë, 50 milion euro. 1.5 milion euro. Dhe në 2 milion euro është pusi 1.500, dhe në 2.000 metra thellësi në Patos Marisë. Qa thua? Pra, ka që kushtojnë një pusi rrë? Patos Marisë bështë 900 metra, 200 metra, 2.000 metra, qa thua?